Një ngjarje e rënd ka ndodhur në Gramsh ku disa adoleshentë janë përfshirë në një sherr me thika me njëri-tjetrin. Kur u ka vdekur një 15 vjeçar, bëhet fjal për Fatjon Bicin i cili hyri për t'i ndar, por në fakt gjeti vdekjen. Së bashku me të ishte edhe kushëri i tij, Marko Liti, i cili është plagosur dhe është transportuar në Tiranë. Ngjarja ndodhi në orën 13:30 në lagjën Sport 2 në Gramsh, ku Bic i ndryhur në sherrin e katër adoleshentëve të tjerë, por konflikti i tyre i mori jetën. Ai u transportua më drejt spitalit, por nuk arriti të shpëtë plagëve të marra. Si pas burimeve, konflikti ka filluar disa dit më parë të një kënlojrash në Gramsh është kakë dyshojnë redet sociale por nuk ishte mbyllur konflikti ku sot dy kushërinve i gandal për para për sëri 4 personat e tjerë pas njëgjës nga policia janë ka apur dhe janë shëshuruar në komisariat 4 adolescentët, nërmjë tyre edhe autori i përfshirë në konflikt konkretisht edhaset minitjale EK 15 vjeq, AC 14 vjeq OC 14 vjeq dhe SM 15 vjeq të cilë do të mere në në e krimeve në prani të prokurorit, psikologut dhe të prindrëve të tyre. Ndërkohë grupi e timor vion veprimet për zbardin e rethanave të kësa nxarje dhe për e autorësis nxarjes në përfundim të veprimeve do të ketë njoftim për arestimin autorit dhe për masat që do të meren për tretë miturit e tjesht të shëshëruar.